kujt ja ke dedikuar këtë këngën? Sa të kom dasht? Gjithmonë këngët shkruan për jetime personale dhe tjerve. Se ne kemi shoqëri, kemi familje, ndëgjojmë gjëra, po kjo këngë është gjithçka pozitive, edhe flitet për një dashuri të mirë, që mund me bo një mashkull për një femën, po mund edhe femna për mashkullin. Gjithashtu. Që është dedikume për gjithë njerëz që dashurojnë. Dhe në fakt, dashurojnë njeri më mirë se sa krepat, thonë. Ne, kur dashurojmë, dashurojmë dhe i këtu. Jo dhe i këtu? E në mërinit keqës në binyatë dhe i këtu? Ja, frime dhe lem jashtë gjithmonë. Si gjithë. Okej. Po me që që ka puna këshu për dashurinë, për femrat, po do të pysëm, ka pyti shoqja, kupton, kishim rak të dini, për shumbull, qëfar loj pëlqime shkep në raport me femrat, pëlqen brunet, pëlqen biondet, pëlqen të huajat, me që dhe shëtit shumë, apo pëlqen shqiptaret, që atë thot mami të shpi, apre që ti qosh një nusë shqiptare, apo qëfar do loj kulture? Unë e vërtet që shëtiti edhe me punë, po edhe me qef shumë, se pëlqen me pa botën, për dirë sa jetojmë këtë botë, por ku do që jem shku, jo pse jam shqiptar, po me femna shqiptare nuk ka. Ha, zemë!